Și gosë të ndëruar i kthehemi sërish në studion e emisionit të mëngjesit ditë e re, ku do vidhëm me të ftuarin e ditës. Atëherë, me datën 5 mars, kishit mundësi që në Qendrën për Kulturë të ndisni filmin Pse më don dyshin. Sot në studio kemi të ftuar edhe dy nga personazhet më kryesorë, Imin Imanbegu dhe po ashtu Raimonda Cukovic. Mirë se vini në emisionin e mëngjesit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni zgjuar herët për të ardhur në këtë emision. Atëherë do vazhdojmë me Raimondën një herë, sepse ladies first. Ska Po problem. vazhdojmë Raimonda, sepse disa njerëz e kanë pa filmin, disa presin ta shohin kur ta keni reprizën, po ashtu, edhe po ashtu nëse e qisni në YouTube, por a mund të tregosh pak se çfarë rolit ke pas në këtë film, si ka qenë karakteri jot në këtë film? Mirëmjesi, faleminderit për ftesën, edhe faleminderit për mbështetjen nga televizionit e UTE që e kena pasur në këtë projekt. Roli jam ka qenë përgjithsia mundu mi përshkru karakterin e vajzave të reja që e kena sa që jena ma të shpejta, që si jena kur të knaqëna, pa më ndaj pak edhe bela ishtë egzageru se nuk jena bash aqëzoshme. Par që pjesa ma zoshme e roli të mbi pjesë ka qenë pjesa shtazanisme që nëse nuk jam më ala pravu më në atë pjesë. Par më ndaj që kena rritë mi ba një gjatë mirë edhe mi përfajsu ke publiku mirën më të mirën që kena mundu. Imi, po ashtu ju jeni edhe ideatori i këtij, jeni ai që ka realizuar, ka punuar më shumë për këtë projekt. A mund t'na tregosh pak edhe për rolin tuaj se si ka qenë? Pa njëse, do më thonë si thonë mundën e kam prezentu pak sa ma të ashpër, kurse ma shkolli, do më thonë rolin që e lujta une, pak sa ma i butë dhe që ju mundoj që të bëjë qefin në gjdo farë mënyre gjatë jetës, për shemë. Po, pse pikrisht temën, do më thonë, që keni zgjedhur, pse pikrisht e keni Po, zgjedhur kja temë, përmendimin temë ishtë shumë aktuale, si gjithë botën, shto edhe tek ne, ishtë, do më thonë, çifti në këtë kohën moderne, se si jetojnë, se edhe punët e përditshme. Sa vështirë ka qenë për shumë monda për ty të luaj këtë rol, do më thonë, rolin e gruas në këtë rast? Paru ka qenë shumë e vështirë se zakonisht. Atë në film Jam pak duket se ka qenë shumë e vështirë. Jam pak ma temperamente edhe vetë. Ashtu që kam pas pjesë që i kam pas të vështira, për në krasje me filmin e parë, me pjesën e parë, kam pas shumë atë letë se me qenë se nuk jena profesionalist në këtë punë, në aprum atë sa kena talent prej vetit edhe sa kena mësu me projekt parë. Përmendaj që kena arritë mirë. Po si e ka pritur publiku mbrëm këtë film? Publiku shumë mirë e ka prit, ka qenë edhe shi shumë, dhe më thanë në pjesën e parë kanë qenë shumë edhe që ka qenë edhe moti ma i mirë, ka qenë shumë edhe ma plet, por mbrëm ka qenë gjysa salës, besej ka qenë e përplot. Sa vete i gjenë e salë, dhe më thanë se... 600 vetë, mbrëm kanë qenë kajtë 300 vetë. Po mirë, dhe më thanë, a mund, sepse kë film ka pas një tem të caktuar, ka pas një tem shumë interesante, që... Pa një ataj i ka marrë, po. Po, për shumë në të ardhme, që më ndonë se kisha me qenë një tem që do kështë realizuar? Për njësej filmin, në treshit, pa i kam da ideja ndërment, më thanë, alas kam fillu të punoja, por disa ideja bashkenëm i folja dhe me mundë dhe me ta kolektjerë, interesante ka me qenë edhe atë, nëse pa zbulojmë. Po, në krasi me pse me donë njëshin edhe pse me donë dyshin, qëfar me ndoni se keni mësuar për shumë monda, qa ke mësu ti ma shumë për shumë, që tani pse me donë treshin kisha me përmirësu të këvetja për shumë? Të këvetja kisha përmirësu... Ska në vëjë kur gja? Ja, s'ka në. Gjithmonë ka për përmirësim. Tek për e shef filmin, i shef disa gabime dhe disa pjesë që lipet mi bandërishe. Nuk kesh një qarë në që pjesa kryesore që i nevojitet këti film është vullneti njerëzve në lqenë, saj përket sponsorave, saj përket të ardhënave, që na me mujtë mi bëjnë një gja, se na dhe me thonë dëshirën e kena, vullnetin e kena, talent njaqë sa kena, par që kër e ke vullnetin me ba diçka me lejtë që i ba mi pas edhe kushtet ma të mira, kishim arrit me ba një gja shumë të mirë. A më ndonë se mund në të ardhëmen mund të keni për shumë të kushtet me të mira? Pa, si e para gjatë duhet të them edhe për të institucionet të mëdha, dhe më thanë sa ma shumë të na përkrahin, jo neve si në këtë film, por gjithë artisteve se jemi shumë pak të, dhe më thanë këtë punë e bëm një vetë apo dë, dhe më thanë shumë ma shumë që të na përkrahin edhe financiarisht, se në këtë kemi pas edhe probleme teknike, shtu edhe... Duhet përmirësojnë normalisht. Duhet përmirësojnë gjithësi, por aja ishë mëngesa finansave. Në më thanë, kishim pas finansa, kishim pas, se unë kam punu këto, mirë skenarin dhe muzikun e ishë branësha jeme, të lam nja. Kurse kam punu si montazher,
kam punu si kamerman da pjesë, kam punu me majtë mikrofonin da herë, kam punu si pjesë regjisë, dhe më thanë, tana ta gjana duhet finansarisht të marim njerës profesional, unë montazher profesional nuk jam, dhe më thanë, e gja duhet të ditë, dhe më thanë, problemet gjimen aty në montaz dhe gjera tjera, plus në qendra për kulturë, si e para gja gjitha gjysën e teknikës, ish dash ne t'ja t'i qojmë për t'a shfaqim filmin. Pjesa që shlohet filmi, ish dash ne vetë t'a montojmë. Dzemin ish dash një marrë me qira që sa da pa këtë sal t'a ndzejmë. Dhe me thanë, financat duen për këtë qinë lojë se këtë e kanë pritë shumë mirë publiku. Pse me ndonë se s'ka pas dhe me thanë dheri t'a shfinansa? Për krahje, për këtë? Pas di, kemi pas pak s'finansa, par jo, aq sa të gjarsom ekipin. Dhe me thanë se jemi rrëth 15 aktor gati atë. Dhe me thanë, ish BG madhe, ish basa i herë, por ish dash edhe kamermanat profesional, edhe montazherët profesional. Qëfar me ndoni se mund t'i nevojitet për shumë dhe në të ardhmen që të bëhet një film me i bukur? A me ndoni se në qovë se keni këto kushta, a me ndoni se mund t'i kryoni një film? Po, e tha me gjithë bindja, veç më nga duhen një montazherët edhe kamermanat profesional, pun tjera nga i krymë. Qëfar ishka në mend, dhe më thanë, kër bëni një film? Qëfar me ndoni se mund të bëni me të pëlqyëshem për publikon, përse i për këtë temave? Pa, di se eja gja vjen, e ndin, dhe më thanë, edhe shef për shemull në botë, se qëfar temash silen, qëllet janë moderna, dhe në të mënyrë mësë anë i filloj të shkryj. Dhe pse jo edhe për si folme edhe me mundën që pse jo edhe të bëjmë një mundën e mi edhe me televizionin të uta që të bëjmë për gjithjaf një nga një skeç në këtë njërë, dhe më thamë pse me donë të bëjmë ka një skeç për gjithjaf që edhe publikon mësë anë e sielim edhe të shikojnë të vetë të utën edhe të se tu ka montazherë edhe kamermana profesional që skemi e që i ma problemesh dhe mundën e për gjithjaf që të shfaqim për shemë në televizionin e juve. A ju nevojitën aktor? Munën arë dhe hëta, s'ka probleme si farit. Për aktorë të me thonë, këta dhe aktorë. S'ka probleme, e vumë edhe ete. Qëfar me ndoni për shumë, pëse adoket në të ardhmen, pëse me do në tresh? Po, une, sa i përket pëse me do në tresh, unë do të shkruj, do të bëjë, dhe, por ma si parin edhe dytin, nuk do të bëjë, se kritikët e njerëzve kanë qenë se shumë mirë, dhe më thanë tema, shumë bukur, janë qesh, por teknika. Dhe më thanë, veç një ajarë, si parin, si dytin, e ishtë tanë munges e finansave, edhe për treshin, unë do të shkruj, pa nëse vim deri ka e gja që mi bakë shdo, e ndalej nuk e baj. Këto aktore, dhe më thanë, gjithë këto që kanë marë pjesë në këtë film, a janë të gatshëm që ta bëni një edhe një film tjetër, për shumë, ty mënda, a je gatshme që në të ardhën, dhe më thanë, kur të rëti imi në telefon, direkt me thonë, okej, e bojmë. Disa problemeve të vogla që përmëndaj në nëllin, par që prap ish mungesa kushtave që ish fakt, mëndaj që nëse vendosim, njësaj si ka thonimi për pjesë të rritë, duhet me qenë finansa, duhet me qenë kushtër shumë atë mirë që në me mujtë, me qenë si pari ka pas probleme, par ka pas probleme njësaj për shkak të kushtave për ma të vogla. Zanit. Slika këta gjarët, të dyti jena mundu dhe me thënë qishë se kena fillu me inqizu, jena mundu me i bat diqka ma mirë se i kena ditë problemet për të parit. Për pre finansat kanë qenë sa kanë qenë, kushtët kanë qenë si kanë qenë. Me nëjtë që qëllimi jonë ka qenë me dalë pak ma mirë, për prep më ramë në kanë dalë disat papritënë, e se i përket pjesës të retë duhet ose kushte ma të mira profesionale që ne me mujtë mi kalzu vetin ma mirë, që ne me mujtë mi lujtë rolin ma mirë, se e fitën edhe vullnet kër e din që ka me dalë diçka ma mirë. Në atë, publiko ti ke qef mi dalë sa ma mirë dhe ke qef mi përfaqësu si filmin, si vedin, sa ma mirë që të mundësh. Me qenë se ishtë tema aktuale në nëllqin, me qenë se njerëzve i pëlqenjë ta tema, se na zakonisht nuk kena munuat në film as me nërru theks, as me nërru të folën, as ku gjak, kena qenë ta natyrshëm me të folën tonë, me sjellje tonë. Shtë që për tresh, kushtet, me shikumi regullu njëra ta pun, e saj përket vullnetit për film, për bebati, shka të rejë për rëllqen, e kena ta në qenë. Atër dhe me thanë. Atër e kena ta në qenë. Po, përsa i përket edhe theksit, përsho, se këto filmat që i ki i bani, dhe me thanë, a kishit pas qef që mu pa edhe nga rejonit, dhe me thanë, Shqipnin, Kosovë, po kuptohet, po ne i prezentohet me theksin e ullqinit, dhe me thanë, vendin se piket jemi, dhe me thanë, s'ka nevoj, ata Kosova, Shqipria, kajnë aktor bëllë dhe kajnë
ata gjërat e tyre që i shprehin atje. Por kjo është dialekti jon dhe këtë përbën. Mendon se do kishin shikueshmëri, domethënë me tekstin ton, me çdo gjë për u cilë. Po edhe që më qenë një mënyrë profesionale. Nëse ose ish profesionale, filmi e bëmun shumë mirë që mas më pasi, për shembull marrë që të shkojmë atje me projekt, sigurisht që kishi pas. Se edhe ata kanë qejf me një gjuhë edhe këtë dialektin ton, se edhe këtu për shembull Malzi, se herën e fundit keni pas po ashtu edhe në Tuz e keni bë, i keni bë pak marketing, e keni pa edhe reprizën në Tuz, po ashtu, a do bëni edhe këtë herë një gjë të? Po, do të ende se nuk e kemi vendosur, por do të bisedojmë edhe për këtë punë, domethënë s'ish problem, vetë ta shikojmë herën se ndoshta do ta qesim edhe reprizën në weekendin tjetër. Pa. Dhe masanej do të mendojmë edhe për jashtë qytetit. Mas rregullum. Teknike. Pa, kuptohet. Problemet teknike besoj se janë rregullohen shumë lehtë. Nuk është diçka e vështirë, normalisht vetëm një profesionalist duhet atë dhe pa, një atë kërkom. Ja është problemi. Për sa i përket marketingut, çfarë mendoni, a mendoni se keni bë marketing sa herë dasht që me ardhmë njerëz apo mendoni se mund të kishte pas hapësirë edhe në përmirësim edhe në marketing? Se të vinë sa më shumë njerëz për shembull. Po marketingu më i miri tash në këtë kohë, domethënë Facebook, Instagrami, një taj marketing që më të mëj. E plus edhe do të falenderoj edhe Trio Pro që na ka bërë marketingun edhe në për qytet, në ata City Light. Edhe domethënë për qytet ish shumë ball e nevojshme Facebook, Instagrami edhe këto. Domethënë ata janë soçme më të mirat. Po për shumë plakatët maje, për shumë medale, pse me dënë? Po pse jo, dhe më thanë, në kërkojnë sponsora gjithë qëfari, dhe më thanë, gjithë qëfari në nevojitën, si shë problema si fari, për sa janë kushtet aqë mundën me napë edhe për marketing e për gjitha gjërë atjera. Normalisht, unë e kam pa filmin Ram, ka pesu shumë, edhe se cili ka pa sirurin e vetë, shumë bukur, po ashtu, do të bëhet pyet diçka, domethënë, a janë përdorë emrin këtë film? Sepse jo. E di zemër, Kumar, Kojshu. Ja, ja, pa ja ashtu se ja ashtu e kam shumë, domethënë edhe i pari edhe i dytin. Unë e vran të kam vetëm as filmit, as e kam emrin. Hesh se janë për mëmën emrat. Domethënë ja. Kur po i mendoj pyetjet për shkakun dhe kena e kam menduar për fillim me bë pyetje sipas rolit. Sipas rolit të emrit, po. Ja, tam, okay, tam duke se s'kan përdorur. Ja, s'kan përdorur emra. Pse e keni zgjedhur se mos përdorni emra për shembull? Po, tash s'kam dashur më vu një farë emrash që di as vetë se kë zemër shpirt më mirë ish kur e thras ashtu se isha edhe më kalloj. Ose zbutë se më thirë me jemi, mësë rritë se për drëtë me jemi. Në më thëtë, mami. Në kështë pas problemin matë madhe një mujë ditë me vas gjatë muë jemi, në dërisa për në qenë në e kajqër. E, komarë, kujshu, vetë me atët. E, për vajset e kena bisedu për jemi. Kena bisedu për jemi. Në fije s'ka, si shbu si. Në, si shbu. Cila kanë qenë pjesë më të bukre që keni pas dhe më thënë, jo që i kishit vequ për shumët, pa e fillojnë për mondes. Pa, ati si për mu, pjesë më interesante, mi shdo këta pjesë më rem, kur ka qenë pytja shtatë zënia, kur kena shku të lindja. Se ka qenë një gjësis, nuk ishë sferë që e dhije, dhe mi shdo këtë interesant mi pravu atë rol. Me gjithë se ti kore në që zënë filmin, në kure kena shiku përfundimin e filmin, pas që ishë përfundu, neve në ishdo shumë më qeshë, për në që e kena në që zënë, atë ke pak i qizim, ti do shmu nalë 5 minuta, se ish një pjesë komike, ma vonë me fillu prep. Për mu janë tana pjesë interesante. Si da mas kja poshtë, kja në marim që ka qenë për emër, për shumë për emër, zakonisht ata probleme, janë nëllë qenë dhe i di qenë probleme që ka nëllë, jam jabu emër një kështo jashtë. Shumicën e problemeve janë që janë aktuale. Kur ka dalë shefësjeti në televizor, do më thanë, o e ka qenë pjesë shumë e lezer, e ka, si më thanë, e ka dhënë filmi që në fillim, dhe më thanë, një bëm, dhe më thanë. Po, shefqetin e kena, dhe më thanë, ishte veteran, sa i përket, dhe falenderoj shumë që edhe e ka marftesën për me basi filmin e parë, si të dytin, dhe thanë, shefqeti ishte një njeri stabile edhe një aktor shumë i mirë. Duhet sa ma shumë të ta, që ta zgjojnë të këtë popull, që ta përkrahin edhe si aktor. Përsa i përket e skenës tënde për shumë me të preferuar, që e kështë vequar ti?
Pa skenat, masi që i kam shkruar, në më vërmu janë tantë mira. Në më thanë, kur ke dalë pri balkonit? Pa, gjithë se cilë, në kam pas një se, gjithë se cilë, shtë që së mund të veqaj asë një. Atër, a ke, do kishit ndonjë mesazh për shembull për të gjithë ato që janë duke shikuar tani, edhe të gjithë ato që do shikojnë këtë intervist, përsa i përket, sepse do keni edhe reprizën po ashtu. Po, besaj që po, pa, dikendit tjetër. A do kishit ndonjë mesazh për ta për shembull? Për audiencë, ku gjo sa më artë me kalu një kohë sa më të bukur dhe më thanë me qesharak e një komedi shumë aktuale. Po, një komedi shumë aktuale dhe që ti thrasë që të vinë sa më një numër i madhë. Mund? Por më dhe që ja vlenë, se ishë një gjash interesant. Bele e me dhonë tip që kam qef me shumës të shfaqet edhe më dhe që shumë në nevojite, se për 2-3 shfaqet që janë në lëqenë edhe kanë kalëzu për e gje interesim. Mendoj që ishë mirë me shiku se... Ishë diqka ndryshë. Ishë diqka ndryshë, ishë diqka interesant, janë tema aktuale, tonat, ja vlenë. Janë aktorët e mirë. Janë aktorët e mirë. A të ishdash mi vequnë që ishë vëllim. Ja vlenë, ja vlenë. Mendimi jam normal të është. Si e përmenë në ma parë, sa i përket se njerës janë pak edhe... Ata që i kanë qenë mram që i kanë pa ata probleme që në kanë nëllë, Belaneve në kanë ratë qënë herë mazorë sa atyrëve që i kanë pa. Pa, kuptohet. Ato që na kena më mundu ata probleme për reprizë, mi regullu, që me mujtë mi shuaqë edhe ma mirë se mram. Unë jam çdo ditë para kamerave, para gjithë ulqinit për shumë dhe në emision të mëngjesit edhe kadi çdo ditë kemi probleme teknike. Kështu që e kuptaj se si për shumë ose si ndini edhe jo. Për shumë mram që keni pas probleme teknike pa, këtë pa. Këtë gjarë e kena prit mram për një herë që ta trega, që ta tregojmë edhe kur bërë dhe një aqik problemit me në ram, në bje shumë. Rëndësi ka që bësaj se gjithë ato që vinë për të shikuar ato, edhe gjithë ato që në ndjekin edhe tani, për çdo gabim edhe po ashtu të falin, sepse njerëz jenë gjithë dhe më thamë, bëjmë gabim, kuptojmë. Si që të seka se pa, financiat janë shumë të vogla kanë qenë, se kishim pas financë më të mëdha, dhe më thamë, institucioneve ne shumë ma mirë i kishim bërë. Atëherë, këtu do mbyllim edhe bashkëprezentimin për sot. Faleminderit shumë që ishit pjesa e misionit të mëngjesit. Faleminderit që na keni ftu. I presim edhe herës tjetër, do më thanë pse me donë të reshi, kismet, kur dalin. Besoj se do jetë një film shumë i bukur. Besoj se do keni mundësi që të kryoni edhe kushtet deri atëherë, që të kryoni edhe idenë. Atëherë, faleminderit që ishit pjesa e misionit të mëngjesit edhe një herë. Shikues të nderuar, kishim Raimonda Cukovic edhe po ashtu Imin Imanbegun sot në studio. I falenderojmë shumë për pjesëmarrjen sot në emisionin e mëngjesit dhe për kohën që dhanë për televizionin Teutat.